Në mars të vitit 2016, Plarent Ndreca themelon kompanin Domus Nostra. Kjo kompani do të bënte menaxhimin dhe trajnimin e administratorëve të pallateve, pikërisht kur kreu i 5D, Erjon Veliaj, nisit projektonte dhe promovonte idenë e nevojës për administrimin e pallateve, çuditërisht krijohet edhe kompania Domus Nostra, e cila në kulmin e kësaj fushate sensibilizuese për këtë nevojë, licencohet me vetë firmën e kreut të 5D, Erjon Veliaj. Deri këtu thjesht mund të lindë dyshimi për favorizim të këtij subjekti, i cili nuk deklaroi kurrë bilancet në QKB dhe në prill të vitit 2019 pezullon aktivitetin. Në deklaratën e pasurisë së vitit 2016, Plarent Ndreca nuk deklaron aksionet e zotruara në këtë kompani. SPAK duhet administroj dokumentacionin e dorëzuar për regjistrimin e subjektit Domus Nostra dhe pavonuar duhet i dërgoj Kuvendit Shqipëris kërkesën për heqjen e imunitetit dhe mandatit të ushtarit të mirë Plarent Ndreca.